Gjerët orës 19:15 minuta në SPB Tetov është ftuar 47 vjeçari K Inga Tetova, i cili 2 orë më parë ishte raportuar nga 35 vjeçaria A Rënga Tetova. Se rreth orës 13:30 në rrugën Pollok në Tetov, fizikisht e kishte sulmuar burin e saj 41 vjeçar VR. Përveç kësaj, sipas raportit GI e kishte kërcënuar disa herë dhe kishte kërkuar një sasi të madhe parash që i kishin borx. Më vonë në SPB Tetov është thirrur gjithashtu dhe personi VR, çështja është duke u pastruar dhe dokumentuar, kundër GI do të pasojë parashtrim përkatëse. Efektivët e policisë së SPB Tetov, gjerë orës 20:30 në fshatin Jazhinc të Tetovës, në afërsi të vendkalimit kufitar, kanë privuar nga liria një të mitur nga Republika e Kosovës. Ai ishte raportuar në orën 19:00 nga një banore 18 vjeçare e një fshati të Tetovës, se kishte abuzuar me të dhënat e saj personale dhe kishte kërcënuar se do të publikonte të dhënat dhe fotot e saj me përmbajtje eksplicite në rrjetet sociale, nëse ajo nuk paguante atij një sasi të caktuar parash. Pas dokumentimit të rastit, kundër të miturit nga Kosova do të përgatitet parashtres përkatëse. Gjerët orës 14:00, pjestarët e policisë SPB Tetov kanë ndaluar 21 vjeçarin BM nga Tetova, i cili kishte vepruar në mënyrë agresive ndaj tyre dhe kishte refuzuar urdhërin duke ndërmarrë veprime zyrtare në rrugët Iliria dhe Ilinden në Tetov. Çështja është duke u pastruar dhe kundër tij do të përgatitet parashtres përkatëse. Efektivët e policisë SPB Tetov, njësiti policor Gallat, dje kanë privuar nga liria një të mitur nga Debreshi Gostivarit, i cili më datë 19 të këtij muaj kishte vjedhur një vetur Volkswagen Passat me shenja regjistrimi të Gostivarit, e cila kishte qenë parkuar në rrugën lokale duke lidhur fshatrat e Gostivarit, Debresh dhe Zdunj. Makina ju kthye pronarit të saj FJ 53 vjeçar nga Debreshi, ndërsa pasi të dokumentohet plotësisht çështja, ndaj të miturit do të përgatitet parashtresë e parapar ligjore. Dje nga ora 10 deri në orën 14 në zonën e SPB Tetov është kryer aksion kontroll luës ndaj shoferëve, nëse dhe sa prej tyre respektojnë detyrimet ndaj këmbësorëve. Përveç kësaj janë zbuluar dhe sankcionuar 24 drejtues mjetesh, Tetov 19, Gostivar 5, të cilët nuk i kanë lëshuar që të kalojnë këmbësorët në vendkalimet e shënuara. Për të gjithë shkelësit janë përgatitur parashtresa, gjegjësisht gjoba në para, të cilët në varësi të llojit dhe karakterit të shkeljes variojnë nga 200 deri 250 euro në kundër vlerë të denarit. Ata të cilëve u janë shqiptuar gjoba të theksuara prej 250 euro do të rivokohen përkohësisht patentat e tyre të vozitjes, nga 3 muaj deri në 1 vit. Gjatë kontrollit u sankcionuan dhe 11 lloje të tjera të shkeljeve. Duke pasur parasysh frekuencën e rritur të trafikut në zonë dhe më gjerë të Pollokut, sektori punëve të brendshme Tetov apelon shoferët që të japin rregullisht përparësi kalimi. Gjithsesi i lëshojnë që të kalojnë këmbësorët, kurse këmbësorët nga ana tjetër të shikojnë se kur dhe si të kalojnë rrugën dhe si të lëvizin, varësisht në rrugë ku nuk ka trotuar të formësuar.